Kosova 15 vjet me kushtetut, njohës të kësaj fushë vlerësojnë se ka ardhur koha për të ndryshuar në disa nene. Përkujtohet 24 vjetori betejës e Kosharës që cilësohet si një prej betejave më të lavdishme të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Besimtarët katolik festojnë Pashkët, Papa Francesku lutet për paqe në Ukrainë. Nga 23.000 mësimdhënës në Kosovë, vetëm 700 prej tyre u vlerësuan për 10 vjet. Mashk po punon në ndryshime ligjore. Përshëndetje, shikues nderuar, mirë se vini në edicionin qendror informativ. Miratimi i kushtetutës së Kosovës 15 vjet më parë u cilësua si një ndër momentet më të rëndësishme historike të vendit, pas atij të shpalljes së pavarësisë. Kushtetuta e Kosovës, e cila përmban 14 kapituj, megjithëse 162 nene, konsiderohet si dokumenti më i rëndësishëm që ofron liri dhe të drejta për të gjithë, pa dallim. Në përvjetorin e miratimit saj, lider institucional e politik theksuan se kjo kushtetutë është frymëzim për lirit dhe të drejtat qytetare, për barazi para ligjit. Për kushtetutën shkroi edhe ambasadori amerikan në Kosovë. Lider institucional e politik të vendit kanë shkruar me rastin e 15 vjetorit të kushtetutës. Presidentja Vjosa Osmani tha se kushtetuta është frymëzim për lirit dhe të drejtat qytetare, për barazi para ligjit dhe vlerat të tjera, për mes të cilave ajo mban vendin brenda familjes së madhe evropiane. Si pasaj, është detyre përbashkët që në përmjet ruajtjes së sovranitetit, integritetit territorial, respektimit të vullnetit të popullit, garantimit të lirive qytetare pa dallim, por edhe t'i mbrojmë dhe t'i avancojmë këto vlera, duke u bazuar gjithnjë në frymën dhe shkronjen e kushtetutës. Për ditën e kushtetutës, kanë shkruar edhe përfaqësues të partive opozitare në vend. Memli Krasniqi i PDK-s tha se subjekti që ai drejton mbetet i përkushtuar ta mbrojë dhe ta ruajë këtë akt thelbësor të shtetësisë së Republikës sonë, duke denoncuar çdo veprim që bie ndesh me dispozitat themelore dhe rendin ton kushtetues. Ndërkaq LDK, përmes një postimi, ka uruar ditën e kushtetutës së Kosovës. Në anën tjetër, kryetari AK-s Ramush Haradinaj ka thënë se Kosova ka një kushtetut moderne e të avancuar, që është shkruar mbi parimet më të larta të njerëzimit. Si pas ti, kushtetuta e Kosovës është motori i demokracisë dhe zhvillimit, por edhe mburoje fuqishme ndaj çdo kujt, që rëzon sistemin ton me apetite të autokracisë. Ambasadori amerikan Jeff Hovenier ka uruar ditën e kushtetutës e Kosovës, teksa është shprehur krenar që SBA mbështet popullin e Kosovës. Ai në një postim në Twitter ka cituar një pjesë nga kushtetuta e vendit tonë. Ne, populli i Kosovës, jemi të vendosur për të ndërtuar një të ardhme të Kosovës si një vend i lirë, demokratik dhe paqëdashës që do t'jetë atdhe për të gjithë qytetarët e saj. Megjithse ndërvite kjo kushtetutë u përcolle edhe me shkelje, njohës të së drejtës kushtetuese konsiderojnë se përtej faktit që është një kushtetutë moderne, ajo duhet të psojë ndryshime në disa pika. Shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Shpallja e pavarësisë së Kosovës, e cila është data më e rëndësishme në historinë politike të Kosovës, u pasua nga një vendim tjetër, ai hartimi të aktit më të lartë juridik të vendit. Kushtetutës. 9 prilli i vitit 2008 shënoi edhe ditën e ratifikimit të Kushtetutës së Kosovës, e cila hyri në fuqi me 15 qershor të po ati viti. Gjatë 15 viteve të ekzistencës së saj, Kushtetuta e Kosovës ka qenë piknisja e çdo vendimi institucional. Madje disa prej tyre, ndër vite, u rrëzuan nga gjykata kushtetuese, duke bërë kështu që të rrëzohen president e madje edhe kryeministra. Megjithse u konsiderua si një ndër dokumentet më modern, e cila ndërthur në vete liri dhe të drejta për të gjithë pa dallim, ndër vite, pati raste kur kjo kushtetut pësoj disa lloj të ndryshimeve si qishte ai përheqjen e pavarësisë së kushtëzuar, por edhe themelimin e gjykatës speciale në Hagë. Profesor të çështjeve juridike e kushtetuese thonë se për 15 vjet, kushtetuta, aq sa është respektuar edhe është shkelur. Megjithatë, sipas tyre, vendi ka nevojë për ndryshime kushtetuese. Shënimi i Kosovës në takimet ndërkombëtare nuk shënohet me emrin kushtetues Republika e Kosovës, por me një fusnotë ose acetriks.
vendimet e gjykatës kushtetuese janë të shumta që nuk janë pranuar me plotni nga populli, po edhe shkeljet e institucioneve kanë qenë të shpeshta. Shinitar me të afërt e Kuvendi Kosovës të për një amendament të ndëlidh më sakt edhe të shërishikoj edhe njëra të shprejen të njëni 82, ku është shpreja mund, që i atribuohet presidentit, që është rezultat pas mocionit të sukseshëm të qeverisë nga ana e kuvendit, dhe tani i takon presidentit që të bëj shpërndarjen e parlamentit. Megjithse në vazhdimsi është ngritur domosdoshmëria e ndryshimeve kushtetuese, megjithatë, kushtetuta e Kosovës bën pjesë në kushtetutat e forta që për amendamentimin e saj kërkohet shumicë e dyfisht e dy të tretave, duke përfshirë edhe komunitetet jo shumicë që janë të përfaqësuara në kuvend. Kushtetutës dhe shtetësisë së Kosovës i parapriu lufta e pabarabart me forcave ushtarake e paramilitare të Serbisë me ushtrinë qlirimtare të Kosovës, e cila u krijua si domosdoshmëri dhe përgjigje ndaj dhunës e represionit serb mbi shqiptarët e Kosovës. Pikrisht 24 vjet më përpara u zhvillua dhe njëra prej betejave më të lavdishme të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, ajo e Kosharës, ku arrit thyhej kufiri që ndante shqiptarët. Sot në kompleksin memorial në Koshare u bën homazhe për të rënët. Edhe pse kanë kaluar 24 vjet nga thyrja e kufirit shqiptar-shqiptar në Koshare, kujtimet për këtë betejë të lavdishme janë shumë të freskëta për luftëtarin e lirisë Shkëlzen Shehu, njërin ndër protagonistët e 9 prillit 99, kur guri që rëndoi mbi shqiptarët dekada me radhë porrëkullisej nga luftëtarët e UÇK-s që po e shkruanin historinë. Më kujtohen ato pamje në ato aja ditë me shi, kur e morëm atë gurin si është si trekenç ku shkruaj kërë SFJ dhe e qumë rokotel të poshtë dhe i thymë moralisht. Knasia ma madhe ishte kur i kemi hynë karollin e Kosharës dhe e vendosim flamurin ku që zi dhe e morëm rasën e Kosharës ka Juniku, e morëm vrejtohen ka Botusha dhe Mulliqi, kishim humbje dhe ne, po atë humbje këthym në forcë. Në 24 vjetorin e epopesë të Kosharës, qytetar nga të gjitha trevat shqiptare, bashkluftetar dhe familjar të dëshmorëve, erdhen për të ndëruar veprën dhe heroizmin e tyre. Vepra dëshmorëve të rënë në Koshare është vlerësuar lartë edhe nga përfaqësues dhe zyrtar të institucioneve shtetërore në manifestimin Ditët e Shqipes. Për forcat armike, kjo ishte një humbje e turpshme. Pas 87 viteve, me nuk mund të thirreshin integritetin territorial të tyre, sepse kufirin e mes të Shqipërisë dhe Kosovës nuk ekzistonte. Ata ktheheshin me njësi të përgjysmuara, nga paniku shpeshherë nuk arrinin të tërhiqnin të vrarët. Operacioni luftarak i Kosharës nuk ka ndonë kalume në njëherë në luftat e shqiptarëve në përmashat tila. Ne kem pas përpjekjet vazhdushme, e tha dhe Generali Berisha shumë herë, që të bëjmë operacione luftarake ka teritori Shqipërisë në Kosovë. Pas një herë që kemi arrit të përmasa. Vetëm kjo luft e tila, përmasave tila, e ka ndërshu rrjedhën tërshi të zhvillimeve luftarake të mbrendshme në Kosovë. Betejë lavdishme Kosharës dëshmoj fuqishëm se liria nuk ka çmim dhe se çmimi lirisë është shumë i lartë. Prandaj sot e përkujtojmë këtë betejë së njërën të repopet dhe ngjarjet më krenare të historisë sonë të re. Djali i dëshmorit të kombit Rifat Gugjufi Durimi, i cili kishte vetëm 5 muaj kur i ati u përjetësua në altarin e lirisë, foli në emër të familjarëve të dëshmorëve. Gjaku i tyre është udhërrëfyes i jetës sonë, që të vazhdojmë, që veprën e tyre ta dërgojmë sa më lartë në lirinë që sollën ata vetë dhe në forcimin e Kosovës. 9 prilli 1999 është njëra ndër ngjarjet më të lavdishme të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Në fush betejë të Kosharës ran 115 dëshmorë të lirisë. Kjo betejë u kujtua edhe nga lideri institucional e politik të vendit. Presidentja Vjosa Osmani tha se betejë e Kosharës dëshmoi fuqishëm se
Sakrifica për liri është shumë e lartë, por liria nuk ka çmim. Ajo theksoi se rënja heroike e luftëtarëve në këtë betejë ruan vend nder në kujtesën kolektive. Kryeministri Kurti tha se betejë e Koshares mund shihet si një panoramë të gjitha betejave ku është thyer kufiri që ishte vendosur në vitin 1913 që i kishte mbajtur të ndarë shqiptarët për afro një shekull. Betejën e Koshares e kanë kujtuar edhe liderët opozitar, Memli Krasniqi i PDK-s dhe Lumir Abdigjiku i LDK-s. Krasniqi tha se kjo ngjarje shënon fillimin e një prej betejave më të lavdishme të UÇK-s, e cila forcoi shpresën dhe ngriti moralin në mesin e popullit të Kosovës, ndërsa Lumir Abdigjiku i LDK-s tha se Kosharja sot qëndron si tempull rikujtimi për gjithë sakrificën e djemve e vajzave të vendit për të sotmen tonë dhe të ardhmen e brezave që vinë. Ndërsa në dy tubime përkujtimore të ndara në Lagje të Re dhe Rakoc janë përkujtuar në 24 vjetorin e rënjës 28 dëshmor të kombit dhe 32 martir të rënë më 9 prill të vitit 1999. Me këtë rast u tha se sakrifica e tyre për liri mbesin sinonim i krenaris dhe heroizmit të përhershëm. Dëshmorët dhe martirët e rënë në luftën për liri do të kenë vend të merituar për sa të ekzistojë liria dhe Kosova. U theksua mes tjerash në këto tubime. Pikrisht 24 vjet më përpara në Kosovë ndodhi eksodi i shqiptarëve, të cilët po dëboheshin dhunshëm nga regjimi serb në krye me Slobodan Miloševićin, politika e cilit synonte spastrimin etnik. Kështu mbi gjysmë milioni shqiptarë u detyruan të ikin drejt Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë. Nëpërmjet kësaj kronike kthejmë një retrospektiv të largimit të shqiptarëve nga Kosova drejt Maqedonisë së Veriut. Rreth gjysmë milioni shqiptarë të Kosovës të dëbuar me dhunë nga forca serbe u vendosën në Maqedoninë e Veriut 24 vjet më parë. Në ditët e para të muajt prill të vitit 1999, ky tren u nis disa herë nga Mitrovica dhe barti drejt Blacës, mira qytetar të Kosovës, të cilët ishin dobuar me dhunë nga shtëpitë e tyre. Para hyres në Maqedoni, rreth 70.000 refugjat mbetën të bllokuar në fushgropën e Blacës, pasi presidenti atëheshëm Maqedonas Kiro Gligorov kishte për qëllim t'i dobonte në vendet të treta. Kosovarve të dëbuar që u detiruan të qëndrojnë në Blac në qiell të hapur, në 10 ditët e para të muajit prill 1999, u dolën në ndihmë qindra aktivistë vullnetar të organizatave të ndryshme. Me shpërndarjen e ndihmave elementare, higjienike, artikuj ushqimor, batanie, dhe ishte një mobilizimi pa parë, atëherë mbi 20 vetura, automjete ishin në furgona, ishin në dispozicion të 24 orë Shkupi Blac, mbi 300 aktivist volontër, një pjesë bukur e madhe aty rishin, fleshin me refugjatët. Për shkak të presionit ndërkombëtar, më 10 prill të vitit 1999, Maqedonia e Veriut u detirua të hapte kufirin me Kosovën. Më shumë se gjysme refugjatëve u vendosën në përshtëpitë e shqiptarve, kurse pjesa tjetër në përkampe. Kjo ishte një pika e pranimit të refugjatëve, këtu po është regjistrimi gjithë atyre njerëzve që vinin andej, pastaj vazhdonin rrugën më tutje, shumica e tyre vendoseshin në për familje private, ndërkohë shteti atëhershëm organizoi edhe hapjen e 7 kampeve, një ndër ato ka qenë Stenkoveci, ka qenë Radusha, ka qenë Çegrani, në Struk, në Katlanov dhe kështu me radhë. Në pikën ku ndodhi katastrofa humanitare në hanin e Elezit, është ngritur një qendër përkujtimore. Ua përcjell tani të tjera zhvillime të ditës, besimtar katolik kanë shënuar sot festën e Pashkëve, fest kjo që simbolizon ditën e ringjalljes së Jezu Krishtit. Mesha kryesore u mbajt në katedralen Shën Nëna Terezë në Prishtinë, derisa i peshkvi i peshkvisë së Kosovës Dot Gjergji nga Prizreni drejtoi lutje për paqe e harmoni.
Shpresa kurti, të djelave zakonisht është prezente në mish. Mirë po, për të dhe familjen e saj, kjo e djele është e veçantë. Është një ditë me të vërtetë rëndësishme familje tona dhe mbarë botën, sepse Krishti është ringjallë dhe kjo tregon që në familje tona duhet me mbizdhru paqja dhe harmonia. Në orën 11, nisi mesha solemne të cilën e Ull Hoqi, famullitarit Don Agim Çerkini. Nga katedralja u përsëllën mesazhe urimi për besimtarët katolik. Urime e përshumot festa Pashkve, ringjallja e Krishtit, e cila ka triumfuar një herë për gjithmonë. Edhe në Prizren, në katedralen Zoja Ndimetare, besimtarët katolik u drejtuan në këtë objekt të kultit fetar për të qenë prezent në meshën të cilën e Ull Hoqi i peshkvisë së Kosovës Dot Gjergji. Lutemi për gjithë vllazërit tanë të cilët këtë ditë agjerojnë, e pas më nesh do të krentojnë bajramin. Sigur edhe për ata vllazërit tanë ortodoks që do të krentojnë Pashkë. Ndërkohë në kishën protestante, bashkësia ungjillore e Mesisë në kryeqytet u mbaj shërbesa e Pashkës. Festa Pashkës kur donë për kishat tona të Komitetit Protestant në Kosovë shoqërohet edhe me aktivitete mujore, javore, duke filluar nga ato që janë humanitare, bamirësisë sociale dhe aktivitete tjera. Me rastin e kësaj feste, përfaqësues institucional e politik të vendit, përmes mesazheve ju drejtuam besimtarëve të krishterë, duke shprehur urimet që kjo festë të jetë e mbushur me gëzim e begati. Ndërkohë, nga ora 19, ka nisë pritja solemne organizuar nga i Peshkvia e Kosovës me rastin e festës së Pashkve. Atje kemi gazetaren Hana Marteti. Hana, mirëmbrëma, të përshëndes, të kaloj linjen. Mirëmbrëma për juve në studio dhe përshëndetje për të gjithë shikuesit e radio-televizionit të Kosovës. Ne gjendemi në salën Bogdani Poles të katedrales Shën Tereza, këtu ku po bëhet edhe pritja solemne për nder të festës së Pashkëve katolike. Fest kjo që ka nisur kremtën qysh dje me meshën e vigjiljeve të Pashkëve, pastaj me meshën kryesore në orën 23, dhe sot që po vazhdojnë me pritjen solemne të organizuar nga i Peshkvi i Diocezës për Prizren dhe Prishtin, im Zot Dot Lush Gjergji. Në fakt, pritja solemne cilësohet të jetë urimet për këtë fest, që do të thotë që sigurisht për cilin mesazha paqeve dhe solidariteti, si çdo fest tjetër. Festa Pashkëve cilësohet të jetë shumë e rëndësishme për besimin katolik, pasi që cilësohet të jetë ringjallja dhe kryqëzimi i Krishtit. Në fakt, kjo fest është fest lëvizëse, pra nuk është gjithmonë në datën e saktuar, por cilësohet të jetë që nga mesi i marsit e deri më së largu me 25 prill, varësisht nga pozicioni i hënës. Çka vlen të ceket për këtë fest është simbolik thyerja e vezës që përqen shëndetin dhe begatin në sofrat tona. Në fakt, edhe sofrat e besimit krishter gjithmonë janë më të begata se zakonisht për festën e Pashkëve. Këtu pati ftyra të ndryshme publike që erdhen të festojnë së bashku me i Peshkvin dhe personalitetit të tjera të botës së krishtere, ku përquan me mesazha paqeje dhe solidariteti. Neve s'na mbetet asgjë tjetër, veç të urojmë besimtarve të besimit krishter këtë fest dhe po akalojmë lidhja në studio. Po, Hana, faleminderit shumë, të përshëndes. Me rastin e festës së Pashkëve, Papa Francesku është drejtuar besimtarve duke kërkuar mes tjerash që këtë herë t'i ndihmoj popullit Ukrainas në rrugën e tij drejt paqes. Me rastin e Pashkëve, kreu kishës katolike, Papa Francesku e mbajti fjalimin e tij tradicional, Urbi et Orbi, apo për qytetin dhe botën, ku përveç urimeve të festës, ai foli edhe për disa prej çështjeve më të rëndësishme të botës. Papa, 86-vjeçar, tha se do të lutet për ndihmë popullit Ukrainës në rrugën e tij drejt paqes dhe shtoi se shpreson që kjo fest do të sjellë dritën e Pashkëve popullit rus.
A i shtoj edhe se është lutur që Zotit i ndihmon të gjithë të plagosurve dhe atyre që janë humbur të dashurit për shkak të luftës, si dhe që të gjithë të burgosurit e luftës të kthehen të sigur të familjet e tyre. Përveç Ukrainës, Papa Francisku i referua dhe situatës në lindjen e mesme, duke bërë apel për paqe dhe për mbajtje në të rajonin, dhe përmendi jo stabilitetin politik në Libi, si dhe deklaroj që shpreson se populli Rohingja në Myanmar do të ketë drejtësi. Papa gjithashtu kërkoj më shumë dihma për të mbjetuarit e termeteve, të cilë shkaktuan vdekjen e më shumë se 56.000 njerëzve në Turqi dhe Siri. Përfundimisht, duke ju drejtuar qeverisë Nikaragos, e cila ka ndërprerë marrëdhëniet me Vatikanin dhe ka ndaluar mbajtjen e parakalimeve të javës së shenjtë, papa tha se ka kërkuar që Zoti të kujton të gjithë ata të cilët janë ndaluar nga ushtrimi publik i fesë së tyre. Ndrojmë temë dhe flasim për një rast tragjik i cili ndodhi dje në komunën e Vushtrisë, ku pas dyshimeve për plagosje nga një armë zjarri, mbeti vdekur një 5-vjeçar. Detajet për këtë ngjarje i sjell Kronika Viuse. Dita e shtunë ishte e kopshme për familjen Krasniqi nga fshati Begaj i Vushtrisë. Djali i tyre 5-vjeçar dyshohet se vdiq si pasojë e plagëve të marra nga plagosja me armë zjarri. Një dit pas, dyert e kësaj familjeje u hapën për të pranuar ngushëllime, por për mediat ata ishin të mbyllur për të deklaruar rreth rrethanave në të cilat ndodhi rasti. Ndërsa policia e Kosovës në raportin e saj ka bërë të ditur se janë informuar se një fëmijë është duke marrë tretman mjekësor, i cili dyshohet se është plagosur me armë zjarri. Ku siç thuhet në raport, si pasoj e lëndimit, ka vdekur në oret e pasdites të së shtunës. Në vendin e ngjarjes është gjetur një predh dhe një fishek, si dhe në një distancë rreth 56 metra larg nga vendi i ngjarjes është gjetur një armë pistolet e cila është konfiskuar. Rasti është duke u hetuar, thuhet në raportin policor. Ndërsa magistralia Prishtinë-Pejë edhe sot është bllokuar për pak kohë nga banorët të kësaj ane, të cilët protestuan për shkak të devijimit të rrugës. Ata thonë se kjo po u rrezikon bizneset dhe kërkuan që zgjerimi i trases të bëhet në rrugën ekzistuese. Ndërkohë ministri i infrastrukturës Libur Naliu ditë më përpara deklaroi se do të shqyrtojnë ankesat e banorëve. Banorët e fshatrave Kiev, Stapanic, Rigjev dhe Glarev të dielën kanë bllokuar rrugën kryesore Prishtinë-Pejë në shenjë proteste për devijimin rrugës së vjetër që përshkon këto fshatra. Banorët shprehen të pakënaqur pasi po rrezikohen bizneset dhe kërkojnë që zgjerimi i trases të bëhet në rrugën ekzistuese. Vetëm na dëmton, kemi pronat private të njëjtin njerëz, nuk janë njerëz tjerë. Ja merr pronën që ushqien prej saj, janë bunur në që ujitën e morën ujtë e pijes, pjasajone, këta nuk ka arsye tjetër, vetëm unë një arsye e jashtëligjshme për ne. Do të na përfundon emisioni, do të na ikin fëmia, do të jesëm pa bukë, do të jesëm pa punë, nuk di ka ja mojna na tjertë. Unë i kompo 52 vjetë, mu su mërë tash kërkush me shku me punu në venet tjera të ujet. Nese, shkonë të kje rruga nena, na për mu ma mirë dhe djenë, do shqeveria, ndër shkush do të thënë, dhe të mi përshkato që ata, po qysh me thonë, dhe të mi vret, atër dhe shkonë rruga nena, unë zdi ka ja moj me gjithë 22 antarë familje. Në lidhje me këtë situatë, javë më parë, Ministri i Infrastrukturës, Libur Naliu, tha se projekti për rrugën Prishtinë-Pejë ka pasur shumë devijime dhe se do të shqyrtohen ankesat e qytetarëve. Për ankesat e qytetarëve, zyrën e kemi hapur, do të shqyrtohen një për një ato kërkesa, dhe shumë, për ndryshe, projekti Prishtinë-Pejë ka ndryshu nga ajë fillestat që ka qenë, ajë fillestat ka qenë me devijime të shumëta, i mundu maksimalisht që ato devijime të kthejmë në trasen ekzistuese. Kjo nuk ishte protesta parë për këta banor, pasi ata dhe herave të tjera kishin bllokuar rrugën në shenjë pakënaqësie për të njëjtin problem. Ndërsa në Prizren janë disa kilometra rrugë në segmentin Prizren-Preval, rregullimi i të cilave ka nisur që 2 vjet, por ende punimet s'kan përfunduar. Banorët e fshatrave të Luginës e Lumbardhit ankohen se gjendja e vështirë e rrugës po u vështërson lëvizjen, ndërsa operatori ekonomik thotë se janë në planin dinamik të parapartë të këtij projekti. Në shumë lokacionet të segmentit rrugor Prizren-Preval kam mbi 2 vite që po punohet. Banorët e fshatrave të Luginës e Lumbardit shprehen të pak nachur me zvaritjen e punimeve.
i prishëm kerët u shkut poshtë, e natë për Prizren. Po blokohet rruga, s'po ki duhet një orë ma herët munis në terminin e caktum. Këta që punojnë me 5-6 veta, nuk kryet rruga, tu duhet të angazhohen ma shumë njerëz. 3 veta për sheni vetë që shohë katastrofa rrugë. Edhe makina e më prishë, edhe krejtë, edhe zvirë kërkus vjen që ato, se 80% e ka upë livizja që ato, për shkatë rrugës. Zgjatja e punimeve në këtë rrugë po pengon shumë edhe bizneset që zhvillojnë aktivitetet e tyre në këtë pjesë. Bizneset në rajonin e Luginës së Lumbardhit apo të Zhupës janë në kolaps. Lirisht mundemi me thonë që rruga që është punimet janë të zgjatur, edhe bizneset nuk munden me punu si duhet. Për këtë arsye jemi edhe në mini kohë që fillon edhe turizmi. Jemi në kohën edhe shumë shpejt kanë marrë edhe mërkimtarët. Kërkojmë edhe i bëjmë edhe njëra apel ministri që të përshpejtohen punimet. Operatori ekonomik thotë se është duke punuar si pas planit dinamik, ndërsa pajtohet se vështirësit e qarkullimit të banorve janë reale. Pa, kanë pak vështirësi për shkak se nuk ka rrugë alternative tjetër, do të mi bon pengesa, do të mi ndalu ka njerë në rrugë. Ka qenë teren shumë i vështirë, nuk përcaktuhen. Këto punime na kena mendu që me kalu kanalin pa thymje në gurve, mirë po apshe, teren i vështirë. Në rast të shembjes së rrugës, udhëtarët duhet kalojnë në kilometra më shumë për të arritur në shtëpi, thonë banorët. Ndërkohë, nga Ministria e Infrastrukturës nuk janë përgjigjur për kozgjatjen dhe mbarvajtjen e këtyre punimeve. Një ndër temat më të diskutuara në arsimin në vitin e fundit ka qenë vlerësimi dhe testimi mësimdhënësve. Ky proces me shumë kundërshti nga ana e zbashkut, por që përkrahet nga njohësit e arsimit, nuk mund të ndodhë derisa Ministria e Arsimit t'i bëjë ndryshimet e nevojshme ligjore. Kosova i ka 23.000 mësimdhënës. Por në 10 vitet e fundit, vetëm 700 prej tyre i janë nënshtruar procesit të vlerësimit. Ky proces do të shtyhet edhe një kohë, sepse Ministria e Arsimit aktualisht po përgatit një pako me ndryshime ligjore e cila do të mundësoj vlerësimin e njohurive të mësimdhënësve. Ky draft i uzimit administrativ parashet tre nivele të licencave, licenca e karierës, licenca avancuar dhe licenca e përhershme. Kalimi nga një licencë në tjetrën e realizuar për mes vlerësimit të performancës, i brendshëm dhe i jashtëm, dhe vlerësimi që pritet të organizohet nga mashti. Në rast se mësimdhënësi kalon nga licenca e karierës në licencën avancuar, parashihet edhe një shtesë në pagë. Në zbashk vazhdojnë të kundërshtojnë testimin me shkrim të njohurive të mësimdhënësve, por janë për vlerësim të vazhdueshëm nga inspektorët e arsimit. Zbashku e mban qëndrimin, test me shkrim të njohurive të mësimdhënësve nuk ka pas, nuk ka dhe nuk do të ketë kur, por insistojmë që të vlerësohet puna e punëtorëve të arsimit në Republikën e Kosovës përmes inspektorëve profesional, të cilët edhe më shumë nga kjo do të shihnin cilat janë zbrastirat në përgatitjen profesionale. Organizata Teach for Kosova, të cilin e drejton Egzon Gashi në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, si vjet do të testojnë 500 mësimdhënës. Jo një vlerësim që e qanë mësimdhënësin në ndëshkim, për ka mësimdhënës që nuk e meritojnë pozitën që e kanë, të ne kemi shumë probleme në ndryshu sistemin në të cilin jemi. Zbashku do të me kuptu që krejt mësimdhënës të Kosovës kanë hise në faktin që Kosova ka një prej sistemeve më të dobta në të gjithë botën. Ideja për testimin e mësimdhënësve është përmendur edhe nga qeveritë e kaluara, por deri tani përveç ndryshimeve ligjore që janë paraparë për këtë proces nuk është bërë asgjë. Shohim tani zhvillimet kryesore nga bota. Në ditën e dytë të manovrave ushtarake, armata kineze ka ushtruar sulmet kundër caqeve strategjike në Tajvan dhe ujrat për rreth ishullit, përderisa zyrtarët në Tajvan përsëri thanë se Kina është duke dëmtuar stabilitetin në të rajonin. Armata kineze ka simuluar sulma erore kundër caqeve strategjike në ishullin e Tajvanit, si dhe në ujrat për rreth tij. Sipas raporteve, në manovra morën pjesë më shumë se 70 aeroplan dhe 10 anije luftarake. Këto manovra, në të cilat ushtria kineze po i ushtron skenar të rrethimit dhe sulmeve ndaj Tajvanit, Pekini quajti paralajmërim të fortë ndaj udhëheqësisë së ishullit. Përderisa,
Shtetet e Bashkuarat Amerikës, të cila dërguan grupin e vet të aeroplan mbajtës në afërsi të Tajvanit për të monitoruar situatën, kërkuan që Pekini të tregon për mbajtje dhe të mos i rris tensionet edhe mëtej. Njëkosisht, edhe autoritetet në Tajvan thanë se Pekini me veprimet e ti po vazhdon të cenon paqen dhe stabilitetin e të rajonin, por edhe shtuan se nuk friksohen nga demonstrimet kineze të fuqis. Njëkosisht, mediumet e Tajvanit publikuan pamjet e anijeve luftarake të Tajvanit të cilat e detyruan një luftanije kineze të largohet pasi që hyri në ujra teritoriale të ishullit. Ndërkohë, Departamenti i Shtetit Amerikan përkujtoi Pekinin që në rast që Kina apo kushdo tjetër e sulmon Tajvanin, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të detyruara me ligj që të mbrojnë ishullin nga çfarëdo agresioni. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion qendror lajmesh të nderuar teleshikues. Ju falenderoj për vëmendjen. Natën e mirë.